Peter Pan! Oh, Peter! E dija që do të ktheheshe. Prandaj ruajta hijen tënde për ty. Oh, shpresoj shumë të mos jetë rrudhosur. A e di? Ti je pikërisht ashtu si të kam ëndërruar. Ndoshta pak më të gjatë, por megjithatë. Oh, atë nuk e ngjit dot me sapun, Peter. Duhet qepur. Tamam këtë duhet të bësh. Megjithëse, të them të drejtën, s'e kisha menduar kurrë më parë. Dua të them, të qep hijen, por e dija isha e sigurt që kjo ishte hija jote, sepse sapo e pashë, e njoha menjëherë. Dhe më pas thashë me vete, do ta ruaj mënjanë derisa të kthehesh përsëri. Në fund të fundit, hija nuk mund të lihet sa andej këndej. Apo s'është kështu? Por ajo që nuk arrij të kuptoj, është si mund ta kapë nana. Ajo nuk është... Oh, ulu! Mbaroi punë shpejt. Ajo është një dato e mrekullueshme, edhe pse babi thotë... Sa shumë që flasin vajzat. Vajzat flasin vërtet. Ah? E po, vazhdo punë me këtë vajzë. Mm, unë quhem Wendy. Wendy Mora Angela Gar. Wendy mjafton. Oh, po si mundi nana të ta marrë hijen, Peter? M'u hodh sipër. Mbrëmë, nga dritarja. Po po ti, çfarë po bëje aty? Unë erdha të dëgjoja tregimet. Tregimet e mia? Por ato flasin të gjitha për ty. Sigurisht, dhe mua prandaj më pëlqejnë. Më pas jua tregoj ato djemve të humbur. Djemtë e humbur, po, më kujtohen. Ata janë ushtria jote. Aha. Uj, jam kaq e lumtur që u ktheve sonte. Mund të mos të të kisha parë më kurrë. Pse? Sepse nesër duhet të rritem. Të rritesh! Sot është nata e fundit që fle në dhomën e fëmijëve. Po kjo do të thotë që s'do tregosh më tregime. Mhm. Jo, këtë nuk do ta lejoj. Eja! Po, po, por, ku do shkojmë? Në ishullin Kërkund. Ishulli Kërkund? Atje nuk do të rritesh kurrë. Oh, Peter, do të ishte vërtet një mrekulli. Oh, prit! Po, mami, ç'do të thoshte? Mami? E ç'është mami? Oh, Peter, mami është dikush që të do dhe kujdeset për ty dhe të tregon histori. Mirë, ti do të jesh mami ynë pra. Eja. Por prit pak. Uh, duhet të bëj gati valixhet dhe më duhet të lë një shënim se kur do të kthehem, sepse nuk mund të qëndroj shumë gjatë atje. Oh, ishulli Kërkund. Oh, unë jam kaq e lumtur. Sa them të të jap një të puthur. Çfarë është një puthje? Oh, prit se ta tregoj unë. Mjaft, mjaft Tring. Johnny, Johnny, zgjohu ka ardhur ai. Oh, zot! Oh, çfarë dreqin ishte kjo? Tringëllima, por nuk e di se ç'e gjeti pak më parë. Një tjeta, Peter Pan, unë jam Michael. Ndërsa unë jam Johnny. Si ia kalon? Një tjeta. Oh, shiko, një xixëllonjë. Një zanë? E mahnitshme. Çfarë po bën ajo? Po flet. Çfarë po thotë? Ajo thotë që je një vajzë e madhe dhe e shëmtuar. Oh, ndërsa unë mendoj që ajo është e bukur. Mirë, eja Wendy, le të shkojmë. Ku po shkojmë? Në ishullin Kërkund. Në.